kanë harxuar. Pra po thoni që protestat i kanë provuar, nuk u kanë funksionuar, në votime kanë dalë u kubet siç kanë dalë. Elisa, ky është muhabet tjetër, ju lëm pasaj të përgjithshme të thjesht çfarë doni. Ktu te kjo. Pra ju pretendoni që ju pretendoni që montimi nuk është fal. Dhe kaseta është montim, keni thënë. Apo jo. Pra ju e refuzoni që kjo të jetë vërtet. Dhe njëherë, që kjo është një montatur me skenar, për këtë e them dhe njëherë, nuk ka nevojë. Jo, biseda, nuk ka nevojë të kesh as hipofiz për ta bisedën vetvete. Për të dalë me këtë konkluzion. Tani po ju them që ne jemi të gatshëm të respektojmë hetimin e prokurorisë, besojmë te institucioni, madje në rast se kanë dyshime dhe për prokurorinë shqiptare, të respektojnë faktin që prokuroria shqiptare e ka quar për ekspertiz në një agjensi ndërkombëtare dhe me asistencë. Po patjetër se duhet i kaloj nga Saljani informacion.